Temperaturat e larta kanë përfshirë prej ditësh Kosovën e kështu besohet të vazhdojnë ende. Kjo ka bërë që numri personave që kërkojnë ndihmë në qendrat e mjekësisë familjare të rritet shumë. Qendra kryesore e mjekësisë familjare po punon me kapacitete të plota për të përballuar numrin e madh të pacientëve. Mirveta Ajeti, specialiste në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, thotë se brenda ditës kërkojnë ndihmë deri në 150 persona. Sot kemi pas një fluks të madh të pacientëve, të gjitha moshave, pa dallim, deri në 150 pacienta po gjatë ditës shkojnë, edhe ndrim të natës, punon të 24 orë, ka dhe 60-70 pacienta gjatë natës. Ajo ju bën apel të gjithëve të qëndrojnë në vende të freskëta dhe të kenë kujdes në ushqime të përdorin gjatë kësaj periudhe. Masat kryesore janë të hanë ushqime të freskëta, jo të kontaminuara, të pinë çajna sa më shumë, limonata, mos të ekspozohen temperaturave të larta prej orës 10 deri në orën 17. Nëse dalin jashtë, është mirë me pas masa mbrojtëse, një kapel, me pas syze, edhe mos të qëndru shumë në temperaturat larta, me shku pak në rrje, me pina limonat, çajnat preferonë edhe ato, edhe pse është në nxehtë, edhe mos pa hëngrë ushqime të kontaminuara. Duhet të paraqiten te mjeku, të munden me të ndu me ndo një RS mrena 2 orëve, por nëse vjedhja barqitja persiston, duhet me ulargu mjeku. Nga ana tjetër, qytetarët e pak që shihen rrugëve të Prishtinës tregojnë se si po i tejkalojnë orët e nxehtësisë. Po për sot mirë, si po një kohiet, masi sot pushim, domethënë. Sot ditë pushim edhe kena mundësi dhe më fresku pak edhe me ju ik pak vrapërat se ta qenë, po tira vdet kur pejmë në mërdhon një punë shumë zhek është, shumë vape madhe. Temperaturat janë shumë të nxeta, mirë po prapë se prapë ku ashtë e mirë, kështë që nuk shona e problem. Po gjithë kush ato të vetat, po një përpallaj gjithë një po marra këndili dhe rrina, jena ko punëtor në për to ka kemë punëtor. Temperaturat mbi 34 gradë Celsius besohet se do të vazhdojnë në vendin tonë dhe gjatë gjithë javës së ardhshme.